Përshëndetje miqtë të Anë Heritage. Në këto ditë është shumë e diskutueshme, jo vetëm politikisht, por edhe në mënyrë shoqërore, integrimi jonë në Evropë. Ka kohë që ne jemi në rrugën e këtij integrimi, ose asaj që konsiderohet bashkimi politik I këtij shteti, I kësaj shoqërie, me bashkimin evropian ose vendet perëndimore të qytetëruara, patjetër dhe demokratike. Pa diskutim që ky nuk është një emision politik dhe nuk ka lidhje me politikën, por problemi është se politika nuk duhet të jetë kaq larg historisë. Jo kaq e pa indikuar edhe pa sisteme referimi me pikërisht historinë. Në të vërtetë është historia ajo rrugë magistrale ose rrugë që mëson se çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur, pse ka ndodhur dhe kush kanë qenë zgjidhjet. Ne nuk ndeshemi për herë të parë me raporte të tilla me Evropën. Dhe nuk do të jetë as e fundit. Ne jemi gjeografikisht në Evropë. Edhe ata që janë armiqtë tonë nuk mund të na marrin fizikisht dhe të na çojnë diku në Afrikë, bie fjala. Nuk e bëjnë dot. Jemi gjeografikisht edhe në pozitë të shkëlqyer gjeografike pikërisht në Evropë. Por jemi edhe historikisht. Ajo pjesë e historisë sonë do të ishte një error shumë I madh sikur mos kishte parasysh nga Evropa. Po nuk është e vërtetë që nuk e kanë parasysh. Në këto 100 e sa vjet të një pavarësie, është historia e vitit 1913 që na bashkon edhe me kohën e sotme. Edhe atëherë janë ato vendet e Evropës fuqitë mëdha, po thuaj ato, të cilat kanë bërë gjithçka vetë për ta njohur, me gjithë fajet edhe gabimet e mëdha të ndarjes territoreve. Ishte rilindja jo kombëtare, e cila në një moment krize, luftë ballkanike dhe atëherë kur po kërcënohej nisja e luftës së parë botërore pikërisht në Shkodër, shpalli pavarësinë. Ishte Ismail Qemali, ishin edhe patriotët e tjerë të shkëlqyer të kësaj shoqërie dhe këtij populli, të cilët në një farë mënyre në raport të jashtëzakonshëm lufte me një perëndëri që po vdiste dhe kontradikta të mëdha të shteteve të fuqive të mëdha në Evropë në Vlorë me 28 nëntor shpallën pavarësinë, po në shkushte. Në kushtet kur vilajeti I fundit qëndronte akoma në këmb. Në kushtet kur ishim akoma një territor otoman, perëndorak dhe kur përkërkonim pavarësinë shtetin tonë. Ishin shumë të rënditur fuqitë e mëdha. Të pikërisht me 17 dhjetor të vitit 1912 në Shkodër në rrethim. Nga fuqitë slave, malazezët dhe serbët. Po bësh rivendikimi I qytetit më historik, vilajetit më të fuqishëm dhe qytetit më të pasur që kishte Shqipëria. Në momentin që do të shuhet Shkodra, Shqipëria do mbetesh vetëm ajo që dikur kishte një nga rivistet më të mëdhej ose Esat Pasha. Pra Durrësi, Tirana, Kavaja. Një Shqipëri krejtësisht e cunguar. Të gjithë fuqitë e mëdha mblidhen me 17 dhjetor në konferencën e famshme të afansadorëve në 1912, mbas pavarësimit të Shqipërisë, në ndërtimin e Sir Edward Grey, ose ministri I jashtëm të Britanisë së Madhe. Fuqitë e mëdha ishin Britania e Madhe, Franca, Gjermania, Austro-Hungaria si perëndori, Rusia dhe Italia. Aty kishim mike përse I përket interesave, shtete mike përse I përket interesave, po edhe shtete që nuk na donin as pak. Gjithsesi po rrezikohej nisja një lufte, një lufte tashmë jo ballkanike,
lufta ballkanike e bëri punën e vet, shkatroi perandorinë. Po një luftë evropiane. Edhe pikqendra, rrethimi më i madh aty ku po derdhe gjak më tepër edhe që kishte interesa në përplasje të jashtëzakonshme midis këtyre fuqive të mëdha ishte pikërisht Shkodra. Deri në 17-10 orë të vitit 1912 nuk diskutohen asnjë prej pikave edhe të fuqive të mëdha përveç interesave nga më okultet po edhe më përparimtaret tek individ të ndryshëm pikërisht në konferencën e ambasadorëve. Pavarësia e Shqipërisë ishte shpallur ajo në mënyrë të njëanshme nga shqiptarët. Dhe ata kuptohet e dinin që do ta mbrorin edhe me armë, do derdhesh edhe gjak, por ata nuk e kishin njohur. Dhe nuk e njohën as në këtë moment. Por në rrezik ishin. Nuk diskutohej pavarësia dhe krijimi i shtetit shqiptar. Në këtë ditë dhe më pastaj me rrjedhjen e ngjarjeve, derdhjen e gjakut, krijimi të kushteve të pazakonta për mbi fillimin e një lufte pikërisht botërore jo në Sarajevo por në Shkodër, kjo konferencë filloi të merrte në shqyrtim dhe pavarësinë tashmë të shpallur në mënyrë të njëanshme nga shqiptarët. Kalojnë kohë dhe hidhet ideja e pikërisht pavarësisë të shtetit shqiptar. Por çfarë bëhet me shtetin shqiptar? Kush do ta drejtojë? Nuk kishin kushte të tilla, nuk njihnin, megjithse kishin relacione, nuk njihnin as qeverinë e shpallur të Ismail Qemalit, por njëkohësisht nuk njihnin as shtetin shqiptar të dizenjuar dhe pranuar nga shpallja e pavarësisë. Në rast ekstrem kemi 22 marsin cilën mblidhen sërisht, bëhen shumë takime, shumë mbledhje për të dhënë fund luftës në Shkodër, sepse po e shikonin që po rrezikohen dhe territore jo vetëm tash nga ai që po vdes, që është perandoria otomane, por orekset e jashtëzakonshme të malazezve, grekve të cilët morën Janinën dhe italianve në Shazan edhe në Vlorë, por njëkohësisht edhe dhe austriakve cili që kishin problemet mëdha me serbët dhe me malazezët. Rrezikonte seriozisht fillimi i luftës. Qyteti po terrorizohej, po bombardohej, po vdisnin. Turqit po rezistonin, tu kishte një komandant i cili nuk po dorëzohej, por një anare i vritet, prap po rezistohej edhe me Esat Pashën, prap janë bërë luftime, Për mes 2 mars, ata vendosin që përfundimisht Shkodra të mbetej brenda territorit shqiptar. As Mali i Zi dhe Serbia nuk do të kishin punë. Dhe këtu fillon ideja e plot për midaljen në mënyrë të përveçme, territoriale, të një Shqipërie autonome. I keni mirë të shkruajtur ke dokumentat e Robert Eilc, pikërisht konferencën e ambasadorëve. Është maj ku fuqitë mëdha nxjerrin jashtë përfundimisht Malin e Zi, i cili kishte marrë qytetin nga një arrivist dhe i veçpallur mret ose pasha ishte normalisht i një Shqipërie të vogël, i cili dorëzoi Shkodrën. Por as kërkush, as Kraj Nikola, dhe as malazezët, po edhe serbët nuk ishin iluzione se do ta mbarin në Shkodër. Ishte vendosur në kancelerinë e madhe të Evropës që ata do të dilin jashtë. Dhe këtu hyn forcat e ndërkombëtarit, pikërisht atyre fuqive të mëdha që përmenda më përpara. Dhe takimeve të shumta në konferencën e ambasadorëve, ndërkohë që po përgatitej dhe po gatuhej hallva e territoreve shqiptare. Fillojnë kulisat e dorëzimit të pjesëve të rëndësishme të territoreve shqiptare që janë ato të Kosovës, fillojnë e bëhen pazareve midis Shkodrës, Gjakovës, Prizrenit, shkurt muhabeti, po bëheshin pazare mi tokat shqiptare. Por konferenca e ambasadorëve më në fund del një konkluzion. Territori shqiptar do të krijohej. Si? Kush do ta drejtonte? Gjithashtu i keni mirë të shkruetura
ditaret ose ose kompleksi i shkrimeve dhe hulumtimeve të albanologut Robert Helci. Në fakt është data maj e vendos funin, por është data 29 korrik i 1913-s, e cila vendos 11 pika përmi autonomin e territoreve shqiptare. Sa jo, të krijohet një territor shqiptar, po thuj ky që kemi sot, sërish nuk njifet autonomia, pavarësia, veprimi shqiptar, i rilincave shqiptar, por vendosit ideja e fuqive të mëdha përmi administrimin e një territori i cili do të konsiderohesh i pavarur, autonom, edhe do të shpallej një monarki e cila do të komandohej nga fuqitë e mëdha. Nuk i jepet asnjë drejtë shqiptarëve. Nuk konsiderohen pothuaj fare. I zgjidhin të gjitha punët vetë, nuk vendosin asnjë kusht. Sot vendosin kushte. Atëherë s'kishin asnjë lloj kushti, gjithçka e bënin vetë. Dhe kush janë këto 11 pika, të cilat fuqitë e mëdha me nënkrye njeriu në negociatave të shumta, i cili është Eduard Grey, por dhe shtysat e mëdhaja të ministrit jashtëm Bosholt, ati austriak, bën që të krijohet ai territor shqiptar, të cilin po thuaj kemi sot, me pak ndryshime, me shumë pak ndryshime, dhe që la gjysmën e territoreve shqiptare, trevave shqiptare, jashtë pikërisht kësaj Shqipërie të pavarur nga porta dhe krijimin e një monarkie, një rrenjëje, një modeli me mbretës e principër. Ishte mbledhja 53 e 29 korrikut, 53 mbledhje të konferences ambasadorëve, e cila definon 11 pikat. Kush janë këto 11 pika? E para, Shqipëria është konstitucionalizuar si një principat autonome, sovrane dhe e trashëguar për të drejtën të fëmijës parë. Kjo e garantuar nga 6 fuqitë e mëdha. Sovrani do të dizenjohet nga fuqitë ndërkombëtare firmatare. Pra, kanë dizenjuar monarki kushtetuese, e cila është e trashëgueshme. Nuk kanë menduar për republikë. Nuk kanë menduar për, po themi, model të demokracive të ndryshme. Ishte koha kur nuk ishte zgjidhur akoma lufta e parë botënore, zgjidhje dhe problemet e monarkive, po thuj përjashtoi fare ato. Por pikërisht këtë menduan. Dhe si vazhdojnë pikat e tjera? Përjashtohet çdo formë sovraniteti mes Turqisë dhe Shqipërisë. Dhe këtu teorikisht dhe praktikisht merr fund, ne shqiptarët e kishin dhënë fund me kohë, me luftime. Por kam fjalën për fuqitë e mëdha, për Evropën, atë Evropë që është edhe sot. Po ato shtete që janë edhe sot. I japin fund me pikën e dytë. Në qoftë se deri në mbledhjen e, po themi, 43, akoma kishin një lloj ideje që mund të kishte një lloj sovereniteti, o një lloj vasaliteti, me dish tash kishin më. Heqin përfundimisht atë varësi të cilën e kishin njohur dhe ato nga perandoria e cila ishte shkërmoqur, ne kishte mbet vetëm Stambolli, thënë drejtën. E treta, pika e tretë. Shqipëria është neutrale, suvereniteti i saj garantohet nga fuqitë evropiane. Pra, ajo është neutrale, nuk ka asgjë, s'ka administratë, s'ka, po thuaj asgjë s'ka. Por suvereniteti i saj është nga fuqitë e mëdha. Ato fuqi që përmenda më pak më përpara. Dhe që janë pothuaj të gjitha ato që janë edhe sot, përjashtoi Rusinë e cila tash me luftën e ftoftë është bloku tjetër. Po atëherë ishte një fuqi evropiane dhe merresh në pyetje sepse në fund fundit të luftat për atë punë janë bërë. E katërta. Kontrolli administrativ civil dhe i financave të Shqipërisë do t'i besohet Komisionit Ndërkombëtar i përbërë nga delegatet e fuqive evropiane dhe një delegati shqiptar. Pra, vendoseshin delegatët, shkontrolli administrativ, se duhesh administru pa tjetër
një territor cili tash sajohet në një farë mënyrë, shohet me harta përpara, thuhet kjo cop këtu, kjo cop këtu, një farë mënyrë kështu vendoset, vendoset në harta dhe fillohet kjo, është interesi kësaj, japim këtë, marrim këtë, fuqit midis njëra tjetrës, plus edhe Rusia. Dhe suvereniteti këtyre pa kushte të vendosura për shqiptarët, si pyet hiç, vetëm thonë do kenë një përfaqësues. Atë përfaqësues e kishin zgjedhur ta. Sepse ku, kush ishte kë pyetin as ka emra, as nuk në shkroheshin, as diskutoheshin mrapa, ishin ato në punësit e vegjël që i diskutonin gjitha ose propozimet që vinin, por në fund të fundit ky suverenitet ishte i kushtëzuar pikërisht nga ai suverenitet që kishin fuqitë e mëdha për mbi këtë territor të sajuar shqiptar, i cunguar në mënyrë drastike përse përket territoreve ku banonin shqiptarët. E pesta. Pushteti i këtij komisioni do zgjasë 10 vjet, shumë interesante kjo. Dhe mund të shtyhej po të jetë nevojshme. Pra, caktuan, ata nuk e dinin normalisht do fillonte lufta e parë botërore. Ata në një farë mënyrë luftën e parë botërore shtyhen me këtë veprimi, midis tyre. Por problemi ishte se këtë lloj administrimi e caktuan për 10 vjet. Pra mendonin që shqiptarët për 10 vjet nuk do kenë aftësinë për të bërë një shtet administrativ të funksional administrativ të tyre. Dhe po të jetë nevojshme thonë, pra nëse nuk i dalin këtyre planet, nuk i shkojnë grafikët ashtu si mendonin ata, mund edhe të shtyhet në pikë. Kjo është e caktuar në pikë. Edhe këtu s'ka asnjë lloj kushti për shqiptarët, as si merr kush, as i apelon kush shqiptarët. I din ata se si i bëjnë punët dhe marrin vendime, javin vendime pa pas shqiptarët brenda fare. E gjashta. Komisioni do të ngarkohet për të përgatitur një bocë për organizimin e detajuar në të gjitha rrënjët e administrimit të Shqipërisë. Brenda 6 muajsh do t'i paraqesë fuqive evropiane një raport të rezultatit të punës dhe vendimit mirë organizimit financiar të vendit. Pra, caktohet nga komisioni, një komision tjetër i cili krijon bocën e administrimit financiar dhe ju jep këtë draft që ata ta zbatojnë pastaj fuqive të mëdha që do nxjerrin më vonë dashovim edhe lekët për administrimin. Sërish këtu s'kemi negociata me shqiptarët. Nuk i ka kush parasysh shqiptarët. As tonë emra s'kan pikë që të thonë që po, ne do t'i marim në vendim edhe idet e përfaqësuesve të popullit shqiptarë, nuk i njohin fare. Me 29 korrikt 1913, pavarësia ishte shpall me 28 nëntor të 1912 dhe kishte një qeveri shqiptare. Teorikisht ishte. Sa funksiononte ky ishte është diskurs tjetër. Në zhargon popullor muhabet tjetër. Pika 7. Sovrani duhet emërohet brenda 6 muajsh. Deri në gjetjen e tij dhe deri në formimin e një qeverie kombëtare definitive, aktivitetet e autoritetit vendor ekzistuese dhe gjendarmerisë do të kontrollohen nga Komisionin Ndërkombëtar. Sërish nuk ka asgjë për shqiptarët. Sovranin po e kërkonin, bilishin propozime që atëherë ishin propozime për ta marrë belg, edhe suedez, kishte edhe holandez. Pa tjetër që kishte edhe Gjerman edhe Austriak, bile kishte edhe Ted Rooseveltin Amerikan. Po, ka pas propozim për një burr të shkëlqyer, ish president të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, i cili mund të ishte edhe mbreti i shqiptarëve, që e pranun edhe shqiptarët, kjo është për të bërë një emision tjetër për këtë person, por që nuk e financuan fuqitë e mëdha pikërisht me gjithë pranimin e Shteteve Bashkuara të Amerikës për ta lejuar këtë element si mbret monark të Shqipërisë. Kjo është shumë interesante, jashtëzakonisht interesante. Pra ishin dizenjuar emrat që pastaj në 1914 del edhe Prince Vidi, por ishin dizenjuar që në atë kohë bizedoheshin, është diskutuar bile edhe Rampol të derës së kastriotëve në lidhje me Italinë. Por që në fillim u tha që nuk janë të gjirit dhe jo të gjakot, sepse ishte shkëput përfundimisht rranja e tyre e djembe, kishin trashëgu vajzat.
Gjithsesi shqiptarët edhe në këtë pikë nuk janë në asnjë vend nuk janë parasysh. E teta. Rendi publik dhe siguria do të bëhen nga organizimi ndërkombëtar e një gjendarmerie. Ky organizim do të jetë në duart oficerëve të huaj që ushtrojnë një komandë efikase të kësaj force. Gjithçka plotësonin vetë. Edhe do ta kishin po ata. Nuk ishte kushte për të plotësuar shqiptarët. Do t'i bënin ata. E nënta. Këto oficerë do të zgjidhen nga oficerët e përgatitur suedez. Ishte një nga veprimet më të shkëlqyera për mua që i leheshin suedezve. Ato kishin dërguar 5 oficerë, ato dhe holandezët, po dhe francezët, natyrisht italianët, po ishin më të paanshmit e mundshëm. Dhe pikërisht, kjo ka qenë edhe një nga ndërhyrjet e ministrit jashtëm austriak, por e pranuar nga Sir Eduard Grey, që ishin suedezë. Ishin me të vërtet më të paanshmit, po dhe më të përgatitunit. Nuk kanë mrit me bënë një veprim shumë të madh. Më tepër pastaj e kanë marrë në dorë si guvernatoriate për Shkodrën edhe dërguan edhe raporte të tilla me Sir Phillips, i cili ishte guvernatori i Shkodrës. U aneksuan ke ai dhe kontrolluan në territorin me cunguar shqiptar, por ishin me të vërtet specialistë gjandarmerisë. E dhjeta, misioni i oficerëve dhe instruktorëve të huaj nuk do të ndërhy në njësitë e shërbimit e mënërujet oficerëve gjandarmerisë të lindur në vend. Pra, ata nuk do merren me shumë prej oficerëve shqiptarë cilët mund të punonin ishin marrë rekrutuar në vend. Me këtë duhet me thanë që ne nuk do t'ju pyesim fort me në këtë drejtim. Do jeni në urdha, por nuk do të bëni pjesë në atë që quhet tarikatin ton, pjesën e komandës e cila ishte krejtësisht e huaj. Pra edhe këtu shqiptarët megjithëse janë, po thuaj përjashtohen fare. E 11-ta thoshte pagat e këtyre oficerëve mund të sigurohen nga hyrjet në vend, si ngjitur janë garantuar nga fuqitë e mëdha. Këto janë 11 pikat të cilët dolën në 29 korrik të vitit 1913. Çfarë desha të tregoj? Desha të tregoj që sot kanë vënë kushte. Por unë kam idejnë që vënë kushte, ne pak plëtsojmë, ato i plëtsojnë vetë. Ju më thoni që kanë ndryshuar në mënyrë radikale statu quo-ja, gjendja. Po, është e vërtet. Po historia nuk ka ndryshuar. Historia ka një qëllim. Bashkimin ton politik me Evropën e qytetruar. Ky është emërusi i përbashkët. Edhe atëherë ishim një perëndori të lindjes. Edhe atëherë sulmoheshim nga shumë interesa që edhe brenda këtyre fuqive të mëdha ishin të kundërta. Edhe sot mund të mos jenë kaq shumë të përbashkëta. Por ka diçka. E fundit fare që ndron ajo që ne bëjmë. Bashkimi me Evropën.